dëgjoni zërin tim prandaj. Dëgjoni zërin. Atëherë i lutem teknika, zotit Barka i kthehet zëri i tij, nëse është e mundur, t'ja ulni nga të potenciometrat që keni aty. Po tani Panajot, është okay? Po. Pra, unë nisëm prapë të dëgjoj zërin tim, po unë do vazhdoj të flas, ka problem. Unë nisëm në 2 vizita ose në 2 takime, të cilat janë Vajtja e Ramës në Athinë dhe Alja e Lendje sot këtu, të cilat nuk janë zyrtare, janë informale. E dyta, Vendja është ministri i mbrojtjes. Nuk ka asnjë lidhje me detin që janë kompetenca të ministrit të jashtëm ose të kryeministrit, por të ministrit të jashtëm, siç ka qenë një herë një kohë Vendje. E treta, Rama me Dendjen janë miq para se Rama të jetë mik me Mitsotakis, jo se janë nga një fshat, por janë miq, nuk e di arsyen, por janë shumë miq të ngushtë me njëri tjetrin. Po ashtu, Vendja nuk ka marrëdhënie shumë komfortabël me Mitsotakisin. Dhe në garën e brendshme që po bëhet, sidomos duke pritur zgjedhjet në Greqi vitin tjetër, ose në këtë shtator, Vendjes kërkon të marrë timonin e demokracisë së re. Pra ti thua Rama po futet në sherrjet e brendshme të Nea Demokratias? Jo, nuk thash atë gjë, përcaktoj marrëdhëniet midis tyre dhe për të thënë më shumë se nuk ka autorizim Vendja për të diskutuar për detin. Jo, ju sapo e thatë që takimi ka qenë jo formal. Në takime jo formale flitet momentin që janë raporte miqësore, si thua ti janë nga njëjti fshat, momentin që zoti Dendias ka qenë ministër i jashtëm dhe ka folur për këtë çështje, besoj 2 orë bashkë nuk kanë folur për kampionatin botror. Dhe është tjetër problem që dështojnë zyrtarisht. Unë mendoj se Vendja vjen këtu me një mision krejt tjetër. Misioni i Vendjes në Tiranë ka të bëjë me geopolitikën që harton Amerika në Ballkan, në Mesdhe dhe në lindjen e mesme, ku i ka dhënë Greqisë një rol primar. Ju sapo i thatë në insertin tuaj se Greqia ishte një nga ato forcat e cila hyri në krahët e Amerikës duke vënë në dispozicionin e operacioneve amerikane dhe izraelite gjithë arsenalin e saj luftarak, siç ishin Patriotët apo anije apo avionet. Kuptohet. Pra, unë mendoj se ky ishte misioni kryesor. Pas takimeve me ambasadorën amerikane dhe përpjekjes për të integruar Shqipërinë pikërisht jo vetëm në këtë situash kaskadë ushtarake, por edhe në atë ekonomike, me parasysh se Greqia është kthyer në një pozicion shumë të fortë për Amerikën për deportimin e gazit të lëndshëm në Evropë, kërkon me marrëveshjet që kryen ose hapur ose në rrogozë, dyshimta ose jo, të përfshihet edhe Shqipëria. Qartë. Pra, në këtë kuadër, Vendja luan një rol kryesor për arsye se përpiqet të luajë një rol partneriteti të drejtë për së drejtë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kështu që unë mendoj, pastaj, le të mos harrojmë se kur ishte Rama në Athinë, u tha copë që Greqia nuk interesohet më për detin. Nuk ka arsye të interesohet për ndarjen e detit me Shqipërinë, ajo që krijohet kaq shumë zhurmë. Dhe unë mendoj që të krijojmë kaq shumë zhurmë për konsum të brendshëm nuk është e drejtë dhe për ne, dhe për marrëdhënien midis dy vendeve, dhe për ata që dëgjojnë. Jam dakord që nuk duhet me kriju zhurmë se dëmtojmë kot pa arsye. Po prandaj po e bëjmë të emision që ta sqarojmë. Ndoshta prandaj thash kemi nevojë edhe për ndihmën tuaj, na ndihmoni ne. Pa ju thoni që është më tepër në kuadrin e koordinimit më të thellë me ndërhyrjen amerikane për strategjinë gjeopolitike të re, ndryshimin e situatës, çështjet energjetike e tjerë. Skënder, ti njëjtin mendim? Dhe unë besoj, më fal ta mbaroj kështu Pol, dhe unë besoj se kjo është ajo që intereson Shqipërisë. Mos harrojmë se nesër ju e lidhi me datën e nesërme dhe Greqia ka një rol. Jo, kur vajte Rama në Athinë, ishte atje zoti Kosta. Nuk u takuan fare, nuk u shtrua çështja e integrimit, se e çuria e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian
ka tani më rrugën e vet. Greqia është deklaruar zyrtarisht dhe është pozicionuar edhe pas çështjes së Belerit, edhe me çështjen e Belerit, se do ta ndihmojë Shqipërinë, kështu që nuk futet në Alishbeli se ka këtë ulta në pazare, ka këtë ulta Greqia në një moment kur roli i saj dhe thashë në lindjen e mesme dhe në Ballkan kryesisht, që përbën aktin kryesor të boshtit midis lindjes dhe perëndimit, dhe Greqia është deklaruar plotësisht në krah të Amerikës. Pra, mendoj se është një nivel krejt tjetër të cilin ne duhet ta shikojmë. Pra, ju po thoni që vizita e Dendias është më shumë temi shenjë e një partneriteti që është ngritur në një nivel tjetër mes dy vendeve me ndërmjetësinë amerikane, që ta kuptojmë. Po, ësakt. Okej, Skënder? Unë pajtohem me zotin Barka në vjet më të kryesore të logjikës ti, sepse duke ardhur pak dhe tek analiza e detajeve për një marrëveshje detare që retrospektiva që bëri Arbeni, me cilat unë jam dakord pikpamje teknike, unë thjesht do të kujtoja këtu që kjo çështje i është besuar tashmë me një angazhim zyrtar publik nga të dy qeverit, një gjykate. Pra, nuk është më subjekt i inkursioneve, takimeve diplomatike, nivelit ullët lartë e tjerë, do të shihja të ndryshme afrimin e dy qeverive drejt këtij momenti të çuarjes pra të dosjes detit në gjykat, nga ky që pam sot paktën. Edhe unë besoj që njohja e Ramës me Dendjes është e plot. Dhe ka një, edhe në shkuarën ka një akord me tyre dhe ka një kordialitet të shprehur. Janë veçuar kushërin. Dhe kam përshtypjen me sa më korrigjoi dhe zoti Barka, kam përshtypjen që Dendjas ka qenë me kohë aksesi i Ramës në disa probleme që ka pasur me qeveritë greke dhe që ai ka shfrytzuar, si thuash, jo vetëm për të çuar mesazhe, por edhe për të ndërmjetësuar probleme në situata të nxehta. Tani, sa i përket asaj që si vinë dy vendet në këtë negociat potenciale, nëse do të ketë një tillë mes tyre për punën e detit ose edhe për çështje të tjera. Unë them që është një Shqipëri krejt e ndryshme nga ajo e një dekade e gjysmë më parë. Kishim një Berisht kompleksuar nga pala greke, që nga ngjarjet e peshkpisë dhe sjellja e tij shumë e ashpër në atë kohë e gjashtë e Omonia. Dhe ajo që ai besoi mbas vitit 97 se Greqia kishte qenë një faktor i madh i rrëzimit të tij. Pra Berisha ka një bindje të vjetër këtë punë, ndërkohë që Rama këto komplekse ka treguar që nuk i ka. Ju kujtojnë qeverinë e parë Rama është i vetmi kabinet qeveritar në 36 vjet, po, që kishte futur program çështjen Çame. Dhe në atë kohë ne kujtojmë se si ishte ministri Bushati, ministri jashtëm, vetë Rama, po edhe alat të tij që ishin qeveri PD-ju etj. Mbani një qëndrim të shpenguar dhe deri diku edhe të pakujdesshëm pikpamje diplomatike, duke e përmendur vend e pa vend, çështja Çame etj. Pra, me Ramën negociata është pak e ndryshme. Shtojmë këtu ngjarjet e fundit që dhe zoti Barka i përmendi, kur Greqia këtë çështjen e problemeve rajonale u mundua ta shes sërish në vitrinën evropiane, pra në Bruksel, dhe ku ne dim se si vajti ajo gjë, ku bllokimi dhe arrestimi i Belerit u dha mesazh i qartë nga vendet kryesore evropiane të dy kryeqyteteve që çështjet lokale mes jush çështjet të brendshme të do t'i zgjidhni mes jush dhe nuk do t'i ktheni në çështje evropiane. Pra, ky është një precedent dhe është dhe një mësim për palët që edhe në kuadër të IBAR-it, të mbylljes eventuale të kapitujve, apo dhe të hapave të mëtejshëm të Shqipërisë, të mos kondicionohet agenda evropiane e këtij shteti që po afrohet me BE-n, nga problemet që mund dalin nga të tretë, nga pretendime etj, siç i dim historitë, jo me emrin e Maqedonisë, jo bullgarët me Maqedoninë etj. Pra, ke sa dush se ke edhe Kroacinë me Sloveninë që kanë akoma, megjithëse janë të dyja vënantarët BE-s, kanë akoma pretendime territoriale. Unë mendoj që, dhe jam dakord me ato që tha zoti Barka, që Dendjas vjen në një situatë mjaft të tendosur gjeopolitike, vjen një situatë ku Egjeu dhe Mesdheu janë kthyer jo një teatër lufte, por shumë pranë, një zonë shumë pranë një teatri lufte, cili ka krijuar një krizë dhe një çarje
të thellë për shkak jo vetëm të luftës së Iranit me SBA dhe Izraelin, por edhe për shkak të një qasje dhe një politike të re amerikane, sa i përket të sigurisë, energjisë, aleancave dhe gjithçka e tjetër, dhe ne dim që aleatët lokal të Amerikës, ku do në botë dhe në rastin konkret Shqipëri, Greqi, po edhe më gjërë po të zgjerojmë Itali, Turqi, të gjithë mundohen të komportohen dhe të sillen konform rrethanave të reja që krijohen nga ky postim gurësh në gjithë skakirën. Pra, Shqipëria dhe Greqia mendoj që edhe fushat që mbulon Dendjas, jo vetëm diplomatikisht, po edhe ushtarakisht dhe në fushën sigurisë, kanë shumë për diskutuar. Natyrisht në 2 orë bisedë, a ka qenë deti, po them, subjekt? Ose a mund të përjashtojë deti? Mund të përjashtojë deti, sepse po të vëmë re temat që preku Ministri Mbrojtjes, ai mori një kontakt zyrtar me kishën ortodokse, përmendi çështjen e Komisionit Përbashkët për Varrezat, përmendi origjinën e tij himariote, pra u kthyem dhe te çështja e minorancës e minoritetit në Breg, të gjithë atë listë të vogël, atë short list që pala greke e ka sensibël në raport me palën shqiptare aktualisht, ai e preku. Në qoftë se unë mendoj do të kishte ardhur për një temë si deti, ai nuk do të kishte mbetur pa përmendur këtë gjë edhe publikisht, mendoj unë, supozoj. Tani, nëse ka pasur diçka që është menduar të mbahet të mbahet e fshet dhe s'po ja themi opinionit publik, edhe kjo mund të jetë. Po ndoshta është një moment delikat, negocimi që... Në ato linjat kryesore, unë jam dakord me atë që thot zoti Barga, që situata e justifikon një kontakt të tillë. Kontakt tjetër që tregon sigurisht edhe atë nivelin 2 vëndëtarët të NATO-s, po edhe nivelin shumë përmirësuar të marrëdhënieve, krahasuar me një vit e gjysmë, 2 vite. Megjithatë, Klementin tregon sa delikate është raporti me Greqinë. Një vizitë e tillë paraprin nga shtypi grek, shtypi grek i dha informacione që zoti Dendjas do vinë në Tiranë do flisë për detin. Por tregon sa delikate është situata me Greqinë. Në fakt, se shumë gjëra u thanë, po për shembull do kapja një fill, edhe për t'i dhënë disi drejtë edhe narrativës që ngriti zoti Barka, pra për çështjen e sigurisë, mbrojtjes e kudion, partneriteti strategjik në përgjithësi në rajon midis vendeve tona. Po të shohim, para disa ditësh ne u lajmëruam që Erik Wendt, pra është kandidat për ambasador në Shqipëri, që është një general, pra si më thënë, është një sinjal që ky vend pikëpari për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Shqipëria pra, po edhe rajonin ndoshta më gjerë, ka rëndësi pikëpari gjeopolitike nga pikpamja e sigurisë, po pasaj tjerat mund t'i shohim, mund t'i flasim. Që do thotë që të gjitha këto teza që flasim për bashkëpunim ndërmjet Shqipërisë dhe Greqisë në fushat të mbrojtjes, të sigurisë e tjerë, sigurisht që mund të shikohen se kanë marrë një lloj koordinimi edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe janë të besueshme në këtë kuptim. Dhe ndoshta një pjesë e arsyes pse ka ardhur Dendjas këtu mund të jetë e lidhur me këto lloj bisedash. Pa diskutim që mund të themi këtë. Nga ana tjetër, nëse, dhe këtu jemi në rrafshin e spekulimeve, për shkak edhe sepse nuk ka dalë asnjë lloj informacioni, kjo është problem tjetër pastaj. Në kuptimin e... Sepse në momentin që ti thua, asgjë pastaj na jep në drejtën që fillojmë pikërisht. Ne jemi me radhë. Në rast se megjithatë Greqia, shteti grek, do kishte interesin të rinegocionte, pra të bënte një marrëveshje të mirë për çështjen e detit, me Shqipërinë ky do ishte momenti optimal për ata. Sepse siç e tha Arbeni këtu, po edhe përsëritën dhe të tjerët, Shqipëria është duke trokitur në portën e Bashkimit Evropian, me shpresë që do ja hapin të gjithë, do e pranojnë. Në këtë kuptim, Greqia ka atë leverage-in e vet, dhe që mund ta përdorë për interesat e veta, për shembull për bërë një marrëveshje më të mirë për detin. Nga ana tjetër, çfarë kemi? Kemi që tonet nacionaliste, klima nacionaliste ka rënë deri diku në Shqipëri, nuk është më siç ka qenë disa vite më herët. Kemi gjithashtu dhe një qeveri, siç është qeveria Rama, e cila preferon një qasje pragmatiste, jo konfrontime publike për çështje me rëndes emocionale. Dhe
Po t'im mbledhim gjitha këto bashk, nëse do kishte një agent të tillë, pra një synim të tillë Dendjas, do ishte momenti perfekt për ta tentuar. Përveç kësaj, kemi çfarë? Kemi dhe qasjen, si thua, e një diplomacie gati elitare do i quaja unë, sepse kjo heshtja që ne po shohim sot, që ne s'dim asgjë se çfarë u biseduan në 2 orët e takimit mes Dendjas dhe Ramës, është në një farë mënyre, edhe pse vizita mund të jetë zyrtare, mund mos jetë zyrtare, këto janë diskutime tjera. Zyrtare. Jo, në kuptimi që ne nuk e dim çfarë është, çfarë është... Po të zyrtare duhet kishte një... Duhet kishte ka bërë duke zoj Dendjas, ka bërë një status, Okej. Status në X, ku thot, jam nga Imara, bisedova minoritet. Mirë, po është. Ishte, vetëm zyrtare nuk është. janë gjëra pastaj nivel në Ramës. Vetëm zyrtare nuk është, ja tani sa në Klementini. Por, çështja ashtu pra që kemi një demokraci, një diplomaci elitare në një farë mënyre, ose personale gati. Pra, mblidhet Rama me Dendjasin, me që njihen ose kanë... Ku vendojnë së bashku. Ku vendojnë së bashku dhe askush tjetër nuk përfshihet. Tani, kjo ka meritën e vetë, sepse ullë tensione pa diskutim, sepse janë çështjet që kanë ngarkesë emocionale në publik, gjitha këto, por nga ana tjetër krijon dhe një problem madh si ky që kemi ne këtu sot, po ndoshta edhe më gjerë në popull, që mund mendohen lloj gjërash, mund krijohet një lloj paranoje e madhe se çfarë po ndodh. Sepse problemi çfarë është? Nëse po diskutohet për detin, nëse gjithmonë, a nuk duhet të paktën të kishim qartazi të thëna që shiko se kjo është vija e kuqe, deri këtu shkojmë, më tutje nuk negociojmë. Pra t'i thuaj publikut, një farë transparence, që do i shërbente, mendoj unë, edhe negocimit, sepse sa do sekret bësh negociat, do vi momenti që do bëhet publike. Dhe aty pas e ka kosto, nëse jemi duke shkelur shumë emocionin e publikut. E vërtet, dhe pas e Skënder. Atëre, foto që keni paraqitur ju, është një foto e ëmbël, empatike, që tregon... Ti e di që është thalassoterapia, Po. është terapia ujit. Unë vetë jam thalassofob, kështu që. Unë vetë jam thalassofob, kështu që. Unë jam thalassofil. Po, kjo s'ka lidhe me detin, as me Krishin, po. Lajmësi në këtë rast, lajmësi, dhe po i them lajmësi sepse do ta transmetoj pse është lajmës, ka erdhë natyrisht me paraqitjen e tij dhe me sjelljen e tij për të bërë diçka. Dhe kjo është pozitive në diplomaci dhe në politikë. Skënderi ka punuar në diplomaci dhe e vlerëson këtë filozofi, se kështu funksionon. Gjëra zgjidhen në mënyrë diplomatike, në tavolina, pastaj bëhen publike dhe kështu duhet funksionojë. Dhe fryma që transmetohet është pozitive. Kaq deri tani. Por ku duhet dalë tani?